Artista jonë shqiptare Bebe Rexha është goditur me telefon në skenë gjatë kohës që ajo po këndonte. E rranë në Beben. Në një koncert të saj, siç ishte në qefin e saj, duke kënduar, po afrohej pak më përpara skenës, si më thën, asaj pjesës që afrohesh më shumë me publikun. Në fakt po bënte atë shenjën telefon. Që e bën gjithmonë në koncertet e saj, flamurin shqiptar, ka bashkuar duart duke bërë shqiponjë simbolikën tonë nga ekrani. Dhe një telefon ka fluturuar në fytyrën e saj, ama vetë shprehur që ajo ka tre çepje tani vetëm prej kësaj goditje. Duke sigurisht shëluar ishte me një Nokia 3310 që fort jo, po, ishte ajo goditje. Jo, po distanca dhe forca duket që është goditur goxha fort sepse mbas goditjes ajo më njëherë është ulur në gjunjë dhe njerëzit stafi i saj më sa duket ka shkuar më njëherë ta ndihmojë. Duket ja, e shëndinshme në fakt nga video. Është goditur shumë fort. Po. I vjen, ja do të shikoni edhe një herë kur të rrotullohet sepse është vetëm 7 sekonda si moment, por ajo është. Pse merr njerëz, çfarë i bëri Çallkin? Është goditur shumë fort. Kan gatruar. Më vjen keq për normal. Alo, as ka pasur. Nuk është e këndshme ajo. Ska pasur val. Sipsi. Po prandaj, nga që s'kishte val, kishte fletë. Po do të pyes, askush nuk pyeti për telefonin, a u thyja, as u thyja telefoni. Po ishte Nokia 3310, nuk e gjej gjë. Kishin akoma ndë nga New York, ëh?